Shqipëria fiton, Serbia në krizë. Vučić rrëfehet. Kishin gjithçka, por s'din të luajnë. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, ka reaguar për herë të parë pas humbjes së ekipit kombëtar serb ndaj Shqipërisë, me rezultatin 0-1 në Beograd, një disfat që ka shkaktuar tronditje të madhe në opinionin sportiv dhe publikun serb. Në një deklaratë për gazetarët, Vučić u shpreh hapur i zhgënjur me paraqitjen e skuadrës së tij. Nuk ishte një ekip i mirë. Nuk luajtën mirë dhe pësuan humbje. Unë nuk mund të flija nga trishtimi, jo nga zemërimi, tha ai. Presidenti serb shtoi se pavarësisht mbështetjes dhe kushteve optimale që u ofruan për kombëtaren, rezultati ishte zhgënjyes. Kishin gjithçka që ju duhej, akomodimin më të mirë, fluturime karter, mbështetje maksimale. Ne ishim mikpritës të shkëlqyer, por përfundimisht, kjo nuk mjaftoi. Vučić pranoi gjithashtu se nuk ishte i pranishëm në stadium gjatë ndeshjes, duke theksuar se kishte nevojë për pushim. Nuk shkova në stadium. Isha i lodhur. Pas një dite të gjatë, për mua ishte më e rëndësishme të pushoja se sa të shkoja të mbështesja ekipin. Kjo deklaratë, e sinqertë dhe pa doreza, pasqyron thellësinë e zhgënjimit në radhët e udhëheqjes shtetërore serbe, pas një humbje historike në shtëpi ndaj Shqipërisë.